Autoriteti kombëtar i ushqimit ka njoftuar për konstatimin e një bakteri të rrezikshëm në disa prodhime të markës së salçiçeve Vudi që shiten në Shqipëri. Bëhet fjalë për një bakteri i cili nëse futet në sistemin tretës mund të shkaktojë një mori problemesh. AKU ishte njoftuar më herët nga stafi RASF i Bashkimit Evropian në lidhje me sigurinë ushqimore për këtë problem. Autoriteti i kombëtar i ushqimit, menjëherë pas njoftimit të ardhur nga RASF, po ndërmerr të gjitha masat ndërmjet kontrolleve zyrtare tek operatorët e biznesit ushqimor për identifikimin, bllokimin dhe tërheqjen e produktit nga tregu. Apeli drejtohet konsumatorëve që të mos i konsumojnë këto produkte. Të kontaktuar përgjegjësit e autoritetit kombëtar të ushqimit në Shkodër, bëjnë me dije se janë informuar nga qendra dhe është lajmëruar firma përkatëse për tërheqjen e këtij produkti nga tregu. Nuk do të jenë të gjithë produktet, por vetëm disa seri që kanë dalë në analiza si të papërshtatshme për konsumim. Në rast se produktet në fjalë nuk tërhiqen si në magazina ashtu edhe në markete e supermarkete, atëherë inspektorët do të ndërhyjnë në çdo qark për konfiskimin e mallit në fjalë. AKU është në pritje të detajeve të tjera, të cilat do të vinë nga qendra në bazë dhe të analizave bakteriale përkatëse për të vijuar më pas punën në terren në marketet e qytetit të Shkodrës.